Gjykata vendos arrest me burg për të dënuarit që tentua narratisin Arber Çekaj mohon të ketë qenë pjesë e planit, fajson dy të akuzuarit e tjerë. Kryeministri Rama mbron Ballkanin e hapur, u përgjigjet kritikave në Prishtinë e Tiranë duke postuar qëndrimin e Gjermanisë si mbështetnisma. Shënohet viktima e dytë nga zjarret pas bashortit humb jetën në spitalet dhe gruaja që luftoi me flakët në fshatin Asim Zenel të Gjirokastrës. Përmirësohet situata e zjarreve vjen nën kontroll pas dy javësh flakët në Karaburun, disa vatra mbeten ende aktive në qarqe të tjera të vendit. Do rihiqet nga posti guvernatori i New Yorkut pas përfshirjes në skandalin e ngacmimeve seksuale, akuzohet për abuzimin me 11 gra. Përshëndetje, jemi në edicionin informativ qendror në televizionin kombëtar Vizion Plus. Tre të burgosurit që tentuan ratisjen kanë dalë para gjykatës. Arber Çeka i dënuar për 613 kg kokainë, Fatmir Pietri, antar i bandës së grabitëve me dhunë, dhe Lulzim Çepele i dënuar për prostitucion janë shfaqur të qeshur në seancë. Gjykata ka vendosur arrest me burg për tre, por Arber Çeka ka mohuar të ketë qenë pjesë e planit të ratisjes. Gjykata ka vendosur masën arrest me burg për Arber Çekajn, Fatmir Pietrin dhe Lulzim Çepelen, pas tentativës së tyre të dështuar për t'u arratisur nga burgu. Të qetë dhe të qeshur, ata janë shfaqur në gjykatë. Madje të dënuarit kanë shkëmbyer batuta me njëri tjetrin dhe me mediat. Çepeli është paraqitur me dorën e fashuar pas prerjes së damarve ditën e tentativës për arratisje. Përmes një letre dërguar mediave nga avokatja, Arber Çekaj është shprehur se nuk ka patur dorë në planin e arratisjes nga burgu. Mbrojtja ka akuzuar Fatmir Pietrin si organizator të arratisjes. Arbri nuk ka goditur asnjë polic, indikuar nga gjendja e rënduar psikologjike për shkak të arrestimit të burgosjes së babait, ai vetëm ka ndjekur në mënyrë instinktive Fatmir Pietrin, kur e ka parë duke u larguar. Nuk ka qenë merite policit ndalimi i tyre, por vet Arbri ka menduar dhe është kthjelluar se kjo nuk është zgjidhje. Ai nuk është kriminal dhe respekton lidhjet e shtetit, në të kundër tani do t'ishte larguar për në Dubai apo ndonjë shtet tjetër. Në qoftë se do t'ishte kriminal, do t'ishte duke pirë kafe në Costa Rica. Ai gjithashtu pohon se ka segmentet e caktuara të shtetit që po punojnë kundër familjes Çekaj. Ai është thjesht një viktim, pasi plani ishte i Fatmir Pietrit, fakt që ai e ka pohuar edhe vetë. Lulzim Çepele ditën e arratisjes ka prerë damarët, duke tërhequr vëmendjen e rojeve. Në këto momente, Çekaj dhe Pietri kanë tentuar të arratise me litar dhe çengel, mjete që kishin arritur t'i siguronin pa u kapur nga rojet. Dyshohet në këtë plan janë të përfshirë edhe zyrtar të drejtorisë së burgjeve. Të dënuarit janë kapur nga roja pak metra përpara se të dilin nga dera që do t'u jepte lirin. Madje ata kanë goditur edhe dy gardian të cilët u përplasën në afërsi të daljes. Kamerat e sigurisë brenda burgut kanë filmuar të gjithë skenën, ku ka nisur dhe hetimet se si të burgosurit dolën në dhomën e ajrosjes dhe nuk u kontrolluan nga askush. Më herët, Arber Çekaj është dënuar me 14 vite për trafik droge dhe grup kriminal, pasi ju kapën 613 kg kokainë. Fatmir Pietri për grabitje me armë si pjesë e grupit të babagjyshve dhe Çepele i dënuar për shfrytëzim prostitucioni. Prokuroria e posaçme ka përfunduar hetime dhe ka dërguar për gjykim hiq gjyqtaren e kryes Ngeleda Hoxha dhe 7 persona të tjerë të akuzuar për korrupsion. Pjesë e dosjes janë avokati Aldo Tabaku, sekretarja e gjykatës Manuela Malkuçi dhe 5 persona të tjerë. Avokati Tabaku përmes shumave të parave së bashku me gjyqtaren Hoxha bënin të mundur lirimin e të burgosurve, ndërsa sekretarja Malkuçi ndërhynte tek shorti me qëllim që kjo çështje të përfundonte në duart e Hoxhës. Emri Ngeleda Hoxhës lidhet me lirimin e shumë të dënuarve me burg për jetë. Styre edhe Endri Dokles, Gen Stafilit dhe Hekuran Bilës, ky fundit i vrarë disa muaj më parë në Tiranë. Kryeministri Edi Rama ka mbrojtur sërish Ballkanin e hapur duke i quajtur një nisëm që i shërben integrimit. Për të përgjigjur kritikave në Prishtinë dhe Tiranë, Rama ka postuar në rrjetet sociale qëndrimin e qeverisë gjermane që kanë mbështetur idenë e bashkëpunimit rajonal. Në vazhdim e përplasjeve për iniciativën e Novi Sadit, sikurse e quan Kosova, kryeministri Edi Rama shton presionin mbi Prishtinën zyrtare
duke sjell në vëmendje Këshillin e Gjermanisë për Ballkanin e Hapur. Zëdhënësi I qeverisë gjermane, Stefan Zibert, argumenton se çdo bashkëpunim rajonal në Ballkanin Perëndimor është I dobishëm dhe e rëndësishme është të jetë gjithëpërfshirës. Krerët e qeverive të gjashtë vendeve të Ballkanit Perëndimor e riafirmuan dhe angazhimin për projektin historik në samitin e fundit të procesit të Berlinit më 5 korrik. Detyra urgjente tani është të finalizojë negociatat e katër marrëveshjeve për lirinë e udhëtimit me karta identiteti, lirinë e udhëtimit për shtetasit e vendit të tretë dhe njohjen e kualifikimeve akademike e profesionale. Me njëherë pas kësaj deklarate, Kryeministri Edi Rama ka reaguar në rrjetet sociale duke thënë se nuk ka detyrim për ata që nuk duan të kuptojnë. Ballkani I Hapur thotë qeveria gjermane duhet jetë gjithëpërfshirës dhe po, patjetër. Kështu duhet jetë, e ndaj dera është e hapur, por asgjë nuk përfshijim dot kënd me zor, as nuk rrim dot të presim sa të mbushet mendja atyre që s'duan të kuptojnë se kjo është rruga e të ardhmes. Çudi, qeveria gjermane e mbështes ka Ballkanin e Hapur, ndryshe nga çfarë u thuhet njerëzve në Prishtinë e Tiranë, prej atyre që spyesin për Amerikën dhe jo vetëm kaq, po kërkon nënshkrimin urgjent të marrëveshjeve për tregun e përbashkët rajonal. Para samitit BE Ballkan në 6 tetor. Kosova I qëndron me këmbëngulje kundërshtimit të iniciativës, duke I quajtur devijim nga rruga drejt Bashkimit Evropian, si dhe jo rajonale, për aq kohë sa vetëm 3 shtete në Ballkanin Perëndimor e mbështesin atë. Është shënuar viktima e dytë në Shqipëri nga zjarret mes ditën e të mërkurës si pasojë e flakëve të marrë në trup kanë ndëruar jetë në qendrën spitalore universitare Tatiana Haxhiaj. Viktima ishte bashorte I 64 vjeçarit Andrea Haxhiaj, I cili në datën 3 gusht gjithashtu humbi jetën nga flakët në fshatin Asim Zenel të Gjirokastrës. 57 vjeçaria kishte djegje mbi 75% të trupit dhe me gjithë përpjekjen e mjekëve ajo nuk ka mundur të mbijetojë. Në momentin e përhapjes së flakëve ata janë munduar që të shuajnë zjarrin dhe të ruajnë banesën në tyre, por nuk ja kanë dalë dot. Situata e zjarreve në Karaburun është normalizuar dhe momentalisht nuk ka asnjë vatra aktive. Ministri I Mbrojtjes Peleshi ka bërë të ditur se është bërë I mundur të evitohet rreziku për të parkun e Llogaras dhe është edhe në Kukës zjarret janë shuar falë rreshjeve të shiut. Javësh përpjekësh nuk ka më vatra zjarri në Karaburun. Lajmin e bën të ditur ministri I mbrojtjes Niko Peleshi, I cili nga Dukati dha lajmin e shumëpritur. Sot mund të themi që ka zero vatra zjarri. Gjithë gadishullit Karaburunit sot është I qetë, pa vatra zjarri, një nga pasuritë më të mëdha natyrore, jo vetëm të qarkut të Vlorës, jo vetëm të jugut të Shqipërisë, por gjithë vendit. Parku I Llogaras është shpëtuar I pa prekur në kurorën e vetë të pishave dhe bredhave dhe të bimësisë së lartë, e kemi mbajtur me shumë mundim zjarin të përgjithsisht një faqa e malit që ka kryesisht shkure. Me gjitha të, Ministri Peleshi tha se beteja nuk mund të quhet e fituar, pasi 9 vatra zjarri janë ende aktive në teritorin e Shqipërisë. Kemi ende vatra zjarri, kemi 9 vatra zjarri ende aktive, më kritikja, le të themi, jo shumë kritike, sepse është larg rrezikut të prekje zonave të banuara apo të tunelit Kalimashit, por gjithsesi ngelet aktive vatra në Kukës, 2 vatra në Kukës dhe në qarqe të tjera, por ato janë nën kontroll. Ka patur, kemi deri tani 175 vatra zjarri të shuara. Kemi rreth 3000 trupa deri tani në rang vendi të angazhuara, kemi mbi 1500 forca zjarfikse të angazhuara deri tani në të gjithë vendin, kemi mbi 1000 forca të zonave të mbrojtura që na janë bashkuar, natyrisht këtu nuk përfshihen edhe forcat e pushtetit vendor. Ndërkohë në Kukës, pas disa ditësh me temperaturat të larta, ka nisur rreshjet e shiut, që ka ndihmuar në shuarjen e zjarreve. Zjarret e ditëve të fundit që përfshin thuajse të gjithë territorin e vendit kanë shkaktuar dëme të konsiderueshme në qarkun e Korçës. Nga të dhënat paraprake rezulton se flakët kanë shkumbuar plotësisht 30 hektarë. Bashkia e Korçës ka bërë një bilanc paraprak të dëmeve të shkaktuara nga zjarret që përfshin disa zona këtë fillim gushti. Në total janë 150 hektarë që u përfshin nga flakët, ndërsa 30 prej tyre janë djegur plotësisht. Vatra më e madhe ka qenë ajo e Krushovës. Dëmi në zonën e Krushovës, atje ku ka patur pyjet larta, sepse këto tjera përgjithsisht ka qenë shkure në Leshin, apo disa shkure edhe pak pemë të larta në Gjonomat,
Atje në rreth 30 hektarë të mënë që janë djegur plotësisht me pisha edhe aishtë. Pjesa tjetër pasaj është një pjesë është e përshkruar që themi se do të rimarë veten dhe një pjesë tjetër pasaj djegje të pjesme. Ndërkohë që zjarret përfshin edhe zonën në Gjenomadh, Leshnjë dhe Vithkuq. Dëmet kanë qenë të konsiderueshme në bimësi, pyje dhe shkurre, ndërkohë situata mbetet ende nën monitorim për ndonjë riaktivizim të mundshëm të vatrave. Dhe ne aktualisht sot në këtë moment që flasim jemi në një situatë qetë dhe pa probleme në fushën e zjarreve. Por monitorimi dhe gatishmëria dhe vigjilenca jon është në çdo moment ditën dhe natën me njerëzit me forcat caktuara, të gjitha forcat e njësive administrative që dikur merreshin me problemet e shërbime janë aktivizuar vetëm në këtë, duke u ndarë rajonet të përcaktuar dhe ata janë thjesht vrojtues sepse kapja e momenteve të para është vendimtar për të ndaluar dëmtimin. Sipas të dhënave në bashkinë e Pogradecit ka një riaktivizim të vatrave të zjarrit në malsinë e Mokrës, por ato nuk paraqesin rrezik. Tre persona kanë mbetur të plagosur rënë një aksident në Fushkruj. Dy makina me targa të Kosovës janë përplasur mëngjesin e të mërkurës për shkak të shpejtësisë së madhe dhe parakalimit të gabuar. Një tjetër aksident i rëndë është shënuar në aksin rrugor Fushkruj-Milot, ku kanë mbetur të plagosur rënë tre persona. Përplasja ka ndodhur në afërsitë të fshatit Dervend të Krujës. Dy makina tip Benz me targa të Kosovës janë përplasur me njëra tjetërën duke lënë të plagosur tre pasagerë. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 7 të mëngjesit të kësaj të mërkure. Të plagosurit janë dërguar me urgjencë në spitalin e traumës për shkak të gjendjes së rëndë shëndetësore. Shkaki i aksidentit ka qenë shpejtësia e madhe e mjeteve dhe parakalimi i gabuar i njërit prej tyre. Ka përfunduar në pranga në Fier pasi e shkapur me një sasi droge. Nga finalizimi operacionit të koduar Bregasi, policia rriti të arrestoi në flagrant 64 vjeçarin banues në peshtan Bregas të Fierit. Gjatë kontrollit të ushtruar në magazinën në oborin e banesës së tij u gjetën dhe u sekuestruar në cilësinë e provës materiale 11 kg lëndë narkotike cannabis sativa. Ndaj 64 vjeçarit rëndon akuza e prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike. Universiteti Korçës po përballet me një fluks të lartë kërkesash për degën e edukimit fizik dhe sporteve, por numri i kuotave është mjaft i ulët. Nga ana tjetër, drejtuesit e universitetit thonë se ka shumë pak aplikime për mësuesinë. Dega e edukimit fizik dhe sporteve është më e kërkuara në Universitetin e Korçës. Nga 40 kuota që ofron, deri tani ka 325 aplikime. Sipas zëvendës rektorit të këtij universiteti, Artur Adili, kjo vjen edhe për shkak të mesatarës së ulët të pranimit në këtë degë. Është viti i dytë që është një numër shumë i lartë aplikantë. Një nga faktorët është mungesa e mesatarës së kësaj dege. Në përqindje më të lartë ata që nuk kanë mesatare nuk është se dalin fitues. Duhet patjetër dhe realizimi normal. Nga ana tjetër, dega e mësuesisë nga viti në vit ka më pak aplikues. Sipas Adilit, kjo vjen nga një ran për shkak të mesatarës së lartë të pranimit, por edhe për shkak të kozgjatjes që i duhet një studenti për të qenë mësues. Nëse një aplikues i edukimit fizik pas 5 vitesh ushtron të drejtën e profesionit, një student që del nga degët e tjera të mësuesisë do t'i duhen 7 vite për të qenë gati për mësimdhënie. Një studenti që të dalë nesër pas nesër mësues i duhen mesatarisht 7 vjet, 3 vjet bachelori, 2 vite master profesional dhe 2 vitet e tjera në proces që janë licenca, portali. Kjo është një nga arsyet kryesore, pa kozgjatja, jo më tepër, jo mesatarja. Ndërkohë, një mësuesi të edukimit fizik afërsisht 4 deri 5 vjet. Sipas të dhënave në Universitetin e Korçës, degët më të kërkuara në pragun e vitit të ri akademik janë ato që nuk kërkojnë një mesatare të lartë. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë, mirupafshim.